Familja i shkreut të policisë së Vlorës Ardan Cuku kërkon 1 milion euro dëmshpërblim për vrasjen e komisarit në gjarin ndodhur në 7 prill të vitit 2017. Antarët e familjes, hish drejtuesit të policisë, kanë dorëzuar padi në gjukat disa muaj më parë, ndërkohë që ditën e sotme kanë përcaktuar edhe shumën e dëmshpërblimit që kërkojnë nga drejtoria e përgjithshme e policisë dhe Ministria e Ekonomisë. Të afërmit pretendojnë se Ardan Cuku është vrarë për shkak të detyrës. Dhe me këtë argument theksojnë se shteti shqiptar u detyrohet të dëmshpërblej për humbjen e familjarit të tyre. Gjykata ndërkaq pritet shprehet brenda pak ditësh për vlerën e kërkuar nga familja, ndërkohë Ardan Cuku u ekzekutua pas largimit nga policia e shtetit. Megjithatë, dyshohet se atentati ndaj tij u porosit nga persona me të cilët ai ka pasur konflikte për shkak të detyrës gjatë kohës kur drejtonte policinë e Vlorës. Pas atentatit në Shqipëri u arrestua vetëm një person i akuzuar si ekzekutor i krimit, ndërkohë të dyshuar si porositës u kapën në Greqi, por ekstradimi i tyre në vendin tonë ndështoi.